Panorta pallati numër 837 i cili u shëm në gusht e një viti më parë, si pasojë e dëmeve të pasuar nga tërmeti i fund nëntor 2019, kanë protestuar përpara bashkisë së Durrësit, pasi nuk kanë një përgjigje se kur do të marrë zgjidhje problematika e tyre. Ata shprehen se kanë bërë kërkesa të vazhdueshme, por ende nuk dinë nëse do të fillojë të rindërtohet në të njëjtin trual Vodina dhe kur do të ndodhë kjo. Për këtë arsye, banorët kërkojnë të dinë nëse ka një projekt për rindërtimin e pallatit të tyre. Kemi bërë domethënë kërkesa, peticion në bashki domethënë për kërkesë domethënë për ditur domethënë vazhdueshmërinë të rindërtimit domethënë të pallatit, sepse është i shembur totalisht. Jemi domethënë në qiell të hapur. Kur do vihet një ditë, nuk kërkoj unë sot ose nesër, ta dim të rrethohet pak të vendi edhe ne rrim qetë. Kështu kemi ngel, falimderit, nga japin 200.000 lekëshin. Por ama, ne dum palatin, shpin tonë, nuk është puna 200.000 lekë, ne dum palatin të regullon. Edhe unë jam banore ati palatit, edhe kam edhe unë kërkesën që palatit shalat botë sa më shpesë, se ngellëm rrugëve me plaç kanë kra. Banore të palatit nëmër 837 në lagje nëmër 7, pas shembjes së ndërtesës, jetojnë në banesa me qëra, si përfitues të bonusit, por si pas tyre, as atë nuk e marrin në kohë. Nga ana tjetër, numri i banorëve të pallateve të klasifikuar të pabanueshëm në qytet që protestojnë në vimësi përpara bashkisë së Durrësit, si pasojë problematikave të ndryshme, vjen të mbetet i lartë.